ka rast, a, ju ka do për shembull që njerëz ose gratë ndryshme, tashin mund të jenë edhe meshkuj, ndoshta që raportojnë, po për, përgjithësisht gra të cilat raportojnë drejt për drejtë të mbulkuaja për problematikat të cilat ndoshta nuk kanë mundur të raportojnë në polici ose kanë frikë të raportojnë uh, në pre institucione. Çdo ditë më shumë. Çdo ditë më shumë ka gratë të cilat drejtohen te ne. Uh, për problematika të ndryshme, ne tentojmë t'ju ndihmojmë uh, me kapacitetet që kemi, ashtu siç tek thova, uh, normalisht mbarësisht se me çfarë ti punon dhe merresh, për atë do të shkruajnë më tepër. Me që uh, ne kemi punuar për ngasmimet në rrjetet sociale, kemi pasur kampanjën Sin që ka zgjatur 6 muaj gjatë vitit të kaluar dhe vazhdon uh, prej në prill të këtij viti, domethënë prej në këtë muaj që jemi deri në korik e uh, vazhdon kampaña sin që është kundër ngacmimeve në rrjete sociale dhe kur ti merresh me një problematik normalisht faza të drejtohen për atë problematik me të cilën uh, ti merresh. Kështu që kohëve të fundit kemi më tepër raportime për ngacmime në rrjete sociale. Ne tentojmë të bëjmë tonën, fatkeqësisht në Maqedoni ende nuk ekziston një ligj preciz që dënon ngacmimet në rrjete sociale, kemi një ligj, kemi një draft ligj i cili pret uh, aprovim në kuvent. Si, ende në maqinë nuk ekzistojnë ligje për uh, ngacmimet online? Jo. Wow. Jo, realisht <laughs> ngacmimi online uh, hyn hynë të këtë i dhunës, mm -hmm. para shqiet në ligjin e dhunës, gjithës si nuk është precise dhe ka hapsira. Kështu që pas rastit të dhomës publike, javë në asobës, so. u bë një draft li i cili është propozuar dhe pret aprovim në kuvent, me sa duket um, ata të pushtetit nuk janë shumë të interesuar të kalojnë të liqë, sepse e kanë lënë në hares, gjithësësi për ne është një li i cili do me thënë shumë, do me thënë që përndryshe ndryshe që e të për ndjekja, Uh, mm -hmm. Ligjë, ose stalking, edhe si pjesë e stalking janë të rregulluara edhe shumë problematika tjera me cilat grad përballen në vend. Dhe jo vetëm grad, dhe burrat normalisht. Ne një lajm në lidhje me këtë dhomën publike. Mm -hmm. uh, Jam në sobë. Ndjem fakt kishte dalë se ishte raportuar se përsëri është hapur. Dhe kishte pothuajse 1300 antarë në vend. Do të thonë mm -hmm. ata prej Krit Maqedonisë. Në sa e di prej dhomës publike kura vitin e kaluar, domethënë kur ndodhte kjo trazira, u mbyllën ata dy të meluësit, ka nga 4 vjetë burkë të shkruara. A, mirë po, nuk tash për momentin përseri e kishtë e raportuar një grua, cilën e kishë nga cëmuar në Facebook, me fotografi të sajtë të shpërndama, me screenshot-a, me kretat asene, po nuk e di për momentin e ndër nuk kam rridërit e nuk ka lajmë për autoriteteve, lidhese të qka do të ndërmerët. Po prapë është aktivizuar, do me thënë eh uh, nuk është hera e parë u riaktivizoa edhe një herë më një herë pas uh, njoftimit edhe lajmeve që ekziston një lloj me tillë uh, persona të cilat janë dënuar për dhomën publike janë dënuar për shpërndarje të materialeve uh, um, eksplicite për fëmijë Që do me thënë, pra ata nuk janë dënuar për, për, atë, bër, për atë që një kam bërë, për rastin konkret. Ö, është gjetur një, një hapsir për të dënuar për një gjë konkretet cilën e kam bërë, për gjithës si, nuk do me thënë që vetëm sepse janë të mitura, uh, duhet dënuohen. E, kjo gjë duhet dënuohet edhe tek personat e moshës më madhore. Për dresa dikush, për ndanë fotografi të mija, informacionet të mija personale, duhet të dënohet sepse është e dënueshme me ligj. Gjithsesi ka e ligji. Ëm edhe uroj shumë që sa më shpejt kalohet në kuvent edhe të shohim se çfarë mund të bëjmë në jetën reale. Realisht ne kemi shumë ligje të mira. Ne kemi ligje të mira për dhunën, kemi ligje të mira për shumë çështje të tjera. Problemi qëndron në praktik, në zbatimin e, e këtyre ligjeve. Aty aty që lëmë ne, çfarë Jo, mua më duket disa herë me këto problematika, si konkretisht me këto dhunën publike, po me shumë problematika shoqërisë që që tonë. Ne e dinë se si kemi si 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 funksionojmë. Për shembull, do bëjmë një ë uh, themi një aksion të madh, do reagojmë fort ndaj një teme të caktuar ose ndaj një problemi të caktuar, ja të themi do zgjidhet për një moment dhe e harrojmë. Ajo paraqitet prap. Prap paraqitet. Çilim është. Si? Kur e fshehet diçka nën çelë. Po, fiks, sikur e fusim në në te pik. Ne jemi ne jemi ne jemi shumë të aftë për ta bërë këtë. Ne jemi shumë të aftë për ti të kaluar gjërat sikur nuk ka ndodhur fare. Çdo çudi zgjat 3 ditë, thon. Po. Edhe të ne fatkeqësisht çdo çudi zgjat 3 ditë, e kalojmë çështjen pa e zgjidhur dhe jemi shumë po shumë sipërfaqësor. Ëh. Do të thënë, ne nuk trajtojmë një çështje në thelb, të kuptojmë se ku është problemi, të kuptojmë se pse ka ardhur deri te ajo që ka ardhur ne...